Si do t'jetë moti ditën e sotme, 6 shtator 2022, vendyn ka hyrë zyrtarisht në stinën e vjeshtës, por java që presim për para në rezervon përsëri mot me diell, si dhe temperatura relativisht të larta. Në këtë mënyrë, duke filluar nga dita e sotme e deri ditën e njëjtë, moti parashikohet kryesisht i kthjellët në pjesën më të madhe të territorit, si dhe vranësira të pakta deri mesatare kalimtare. Në relievet malore në orët e mesditës, këto vranësira do të shoqërohen me rreshje shiu, afat shkurtra dhe të izoluara në formën e shtrëngatave apo stuhive. Situata meteorologjike ndryshon plotësisht gjatë ditës së premte. Moti parashikohet me vranësira mesatare deri të dendura, por edhe alternime të herpasershme me diell dhe kryesisht në jug të vendit. Në zonën e veri perëndimit dhe pjesërisht atë të qendrës, rreshje shiu me intensitet mesatar dhe lokalisht deri të lartë në formën e rrebeshëve dhe stuhive, e në pjesën tjetër të territorit të rreshje do të jenë të herpasershme dhe intensitet ulët. Temperaturat gjatë sa jave parashikohet të arrijnë deri në vlera 34-35 gradë Celsius, ndërsa për ditën e premte parashikohet rënje tyre, por kryesisht në zonën e veri perëndimit dhe qendër.